Takimi I radhës në vazhdën e aktiviteteve parazgjedhore, kandidatja për kryetare të komunës së Tetovës, Teut Arifi, ka realizuar një bashkëbisedim me arkitektët e komunës së Tetovës, me të cilët është diskutuar se si mund të ndryshojnë për të mirë qyteti rres malit Sharr, ku mes të pranishmëve u diskutua mbi mundësinë e zgjerimit dhe miratimit të planit të ri detal urbanistik për qytetin e Tetovës, për qendrën e Tetovës, si mundësi e vetme që ky qytet të merrë një pamje akoma më madhështore. Ideja është që të prezentojmë pjesën tonë të programit që ka të bëjë me zhvillimin urban, të gjitha idetë tona për sa I përket sheshit të qytetit, zgjidhjeve tjera urbanistike për qytetin, dhe për ne është shumë e vlefshme. Gjithmonë kemi qenë në komunikim me këtë pjesë të rëndësishme të atyre që mendojnë dhe punojnë në këtë drejtim, prandaj edhe ky bashkëbisedim kryesisht ka të bëjë me prezentimin dhe marrjen e ideve shtesë për sa I përket zhvillimit urban të qytetit. Kryetari I lëvizjes Besa, një herit kandidat për Tetovën, ka qëndruar në lagjën Gam-Gam në Tetovë, ku prezent ka qenë edhe shefi I shtabit të kësaj partie, ministri I bujqësisë Arjan Itoxha, për të cilin Kasami tha se për herë të parë kemi ministrin e bujqësisë, që është më I suksesshmi në qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe po merret më shumë se çdo kush me problemet që I tangojnë veçanërisht pologut. Nderuar banor të Gam-Gamit, lagje cila e meriton tjerë zemre I qytetit, lagje cila meriton të jetë ajo arteria kryesore I qytetit që frimon një qytet, ashtu si gjithë e duam që të jetë një qytet evropian, por fatkesisht në kushtet në të cilat njëndemi, Gam-Gami është pra një zonë e cila është e ngarkuar, e cila është në një pozitë shumë të vështirë. Duke nisur nga Pesari dhe shokët e ti të reguar se si mund të jetë zëri qytetarëve të Tetovës, edhe në një fshil komunal I cili ishte I pazëshëm. Takimi I radhës në vazhdën e aktiviteteve parazgjedhore, kandidatit për kryetar të komunës së Tetovës Vullnet Murseli ka realizuar me banorët e lagjes Teteks 1 në Tetovë, ku është zotuar se si në kret lagjet edhe në lagjen Teteks 1 kanë parapart ta rregullojnë shëtitoren. Për këtë kemi projekt të gatshëm dhe mendoj se do të jetë vendi më I bukur për të dalë, se deri tash nuk është shfrytzuar dhe as nuk është bërë gjë në atë pjesë, ka theksuar Murseli para banorëve të kësaj lagjeje.